Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët të gjithë ju që keni mundur të zgjoheni në këtë orë të parë të mëngjesit. Do të jemi bashkë në këtë transmetim të drejtë për drejtë si çdo ditë tjetër në hapësirën e Info Morning në ekranin e Channel One. Zgjohemi herët për t'ju informuar në këtë orë të parë të mëngjesit. Për pjesën sigurisht që është zgjuar që e ka një ditë zakonshme pune, i duhet bëhet gati herët në mëngjes, ndërsa për pjesën që është në shtëpi pa ndonjë angazhim që do i duhej të zgjohej herët në mëngjes, është ndoshta ende herët dhe informohen ndoshta në edicionet e ardhshme gjatë ditës dhe jo, le të themi, në këtë orë të mëngjesit. Mirë për pjesën që është me ne. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët sërish ju që sapo jeni zgjuar. Ju që sapo keni marrë pultin në dorë dhe keni vendosur të qëndroni në shoqërinë e informacionit në ekranin e Channel One. Do të nisim një herë pa humbur kohë me parashikimin e motit. Për të kuptuar se si do të jetë në orët në vazhdim në qytetet kryesore të vendit, por sigurisht edhe jashtë kufive, për të parë ndryshimet që kanë pësuar temperaturat, si në vlerat minimale ashtu edhe në ato maksimale, megjithatë ka ditë që luhatjet e temperaturave në të dyja vlerat e tyre nuk është se janë shumë të ndjeshme, maksimumi 1 apo 2 luajnë dita ditës, megjithatë mbetet për të parë sot sepse duket se do të kemi një prezencë dielli më shumë se sa ditët që lam pas, duket se rreshtjet e shiut sot nuk do të jenë prezente. Plas për pjesën ndërmuese të territorit vendit, saktohemi me temperaturat, kthehemi me tjera informacione. Jemi sërish bashkë në këtë transmitim të drejtë për drejtë në ekranin e Channel One, në këtë mëngjes të ditës së enjte në fakt, data shënon 29 janar, ora 7:03 minuta, do të njemi për pak sekonda në fakt edhe me ndryshimet që ka pësuar kursi i këmbimit valutor dhe kthehemi në studio me shtypin e ditës. Anton Çehov lindi më 29 janar të vitit 1860. Ai konsiderohet jo vetëm si dramaturgu më i madh i shekullit të 19 dhe fillimi i shekullit të 20, por edhe si shkrimtari më i suksesshëm i tregimit. Jemi sërish së bashku në studio, këtë radhë me shtypin e ditës, do të lexojmë së bashku titujt kryesor të gazetave, të disa prej të përditshmeve në vend, sigurisht, për të përcjellë nëpërmjet titujve kryesor të tyre edhe zhvillimet e orëve të fundit, për gjithë ju që keni humbur ndoshta edicionet e lajmeve të ditës që lam pas. Nisim pa humbur kohë, fillimisht me gazetën Shekulli, e cila sot
ka zgjedhur të hapet me kryetitullin shtetëzohet arsimi i lartë, projekt ligji qeveria bën ndryshime të thella në strukturat dhe pranimet në universitete. Reformohen ciklet e studimit, hiqet matura shtetërore dhe rikthehet mesatarja. Shkarkimi i rektorve, qeveria ja heq kompetencën presidentit, si do të menaxhohen financat e universiteteve. Detajet e këtij shkrimi vijnë në faqen 14 dhe 15 në brendësi të gazetës Shekulli. Shohim të tjerë tituj, vendimi i qeverisë, pensionet, skema e kontributeve dhe detyrimi financiar. Kontributi që duhet të derdhë çdo i punësuar apo i vetë punësuar për secilën kategori, efektet nisin që nga data 1 janar 2015. Në fakt ka nisur. Përcaktohen përfituesit dhe të përjashtuarit. Detajet e këtij shkrimi i gjeni në faqen 10 dhe 11 në brendësi të gazetës Shekulli. Shohim më tej. Pedagogu Artan Fuga, projekti rikthim në modelin e viteve 50, në faqen 15. Letra e sotme, replik mi ke shosime të shtrejnët për mjekët, nga Eriona Shehaj. Shojmë të i Shkodër, digjet vetura e shtetasit nga Kosova, ekspertët akti ishte i qëllimshëm. Sloveni, vrasja e dy vëllezërve në Hollandë, arrestohet edhe shqiptari tjetër. Kokaina, Ilir Hyseni, nuk i njoh antarët e grupit, në laborator isha për punë. Zgjedhjet vendore, PDPS, asnjë emër zyrtar për kandidatët. Valentin Mark Vukaj, pengu im dhe i Gentit, një turne në Shqipëri. Premtimi, qeveria e re greke, nën shtetësi për fëmijët e emigrantëve. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Shekulli për këtë ditë të enjte. Ne do të fokusohemi pa humbur kohë sigurisht me të tjerë tituj. Do të jetë e radhës gazeta Koha Jon. Shohim fillimisht titullin kryesor të saj, Partia Demokratike, ultimatum Ramës. Kështu hapet e përditshmja Koha Jon. Më tej do të lexoni, vëllezërit shyti një premtim për ata që ende besojnë në shpifjet e Berishës. Opinion Çake Albin nga Ben Blushi. Vendimi, rregullat dhe kriteret e reja për sigurimet shoqërore. Trafiku, kokaina, hetime edhe në Greqi për bashkëpunëtorët. Ilir Hyseni pranon akuzat, por jo lidhjen me antarët e grupit. Konflikti, shërbimi i kombëtar i rinis, në 4 vjet bashkia zbëri asnjë qendër rinore. Koment si nën pushtetin e Serbis. Analizë që Komani të mos vdes. Interesat, a ja vlen ti depozitosh më parat në bankë? Freedom House, shtypi në Shqipëri, pjesërisht i lirë. In memoriam, homazh për gentin ton të dashur. Shëndetësi, si ta kuptojmë kur kemi munges vitaminash, problemet me veshkat, këshillat për parandalimin. Kuriozitete, cilët janë dhe sa kushtojnë orët më të shtrenjta, i gjeni në faqet e brendshme të gazetës Koha Jon. Kemi përfunduar këtu së lexuari titujt kryesor të kësaj të përditshme, për t'ia lënë radhën sigurisht të tjerë titujve, kemi ende të tjerë tituj gazetash të përditshme për të lexuar e për të fokusuar së bashku. E radhës do të jetë gazeta Dita, shohim titullin kryesor të saj. Pas imamit, ja hedhe dhe bode, kush i mbyll dosjet, se pa dite qeverisë ndajsh ministrave të Berishës mbyllën njëra pas tjetrës, pashkuar në dyert e gjykatave, një renditje akuzave konkrete, fati i tyre dhe një pyetje, a din juristët e ministrive të përgatisin një dosje korrupcioni, apo ka gisht prokuroria në zbehjen dhe hollimin e akuzave, deri tani dim vetëm që askush nuk po dënohet në faqen 2 dhe 3. Letër Berishës, një premtim nga djemë të Aredin Shytit. Një përgjigje pas intervistës së Berishës se kokaina ishte e vëllait Ramës dhe djemëve të Aredinit, provoj një fakt të vetëm, marrim për sipër edhe krimet e tua. Hynë në fuqi pensionet e reja mujore për të gjitha kategoritë.
Në Brendësi do të gjeni, a e njeh Partia Demokratike e Kongresin e Lushnjës. Si do të zëvendësohen librezat e shëndetit. Kultur, Mirushka Bashi, rrëfen Zotin Ibrahim dhe lulet e Kuranit. Monodrama e re e aktorit të njohur, bisedë për mesazhin që përcjell vepra e autorit francez Schmidt. Qani Duraj, Mehmeti s'kishte asnjë klan. Një intervist, pjesa e fundit, si u prem në bes generalet e luftës, cilat ishin klanet brenda pushtetit, fundi i një epoke, në faqen 14 dhe 15. Kemi e përfunduar këtu të nderuar shikues të lexuari edhe titujt kryesor të të përditshmes. Dita e radhës do tjetë Gazeta Standard, shohim titujt kryesor të saj për këtë ditë sotme, ligji i ri si shkurtohen procedurat për të marrë një licencë për biznes, çfarë ndryshon me autorizimet. Detajet i gjeni në faqen 2. Të punësuarit në shtet dhe privat, pagat që do të merren si referencë për të llogaritur kontributet. Vendimi i qeverisë, kategoritë që duhet të paguajnë kontributet shoqërore. Rekordi me 2% ulet norma baze interesit, Banka e Shqipërisë rend për të shpëtuar ekonominë. Peticioni për dosjet, nismotarët, ligji si pas modelit Gjerman, qeveria ta diskutoj, pastaj ta votoj. Konfliktet bashki qeveri, rikonstruktimit e Ministria Eveliajt, vendimi u morë pasi ishin filluar punimet. Ja cilat janë detyrimet që paguhen që nga 1 janari në formën e taksave kombëtare. Trukimi Kuksi pa di në prokurorinë e Shkodrës për akuzat. Shohim mëtej, pikat ku do të merret karta, pensionistët dhe të punësuarit, ja çfar përfitojnë me kartën e shëndetit. Vendimi, kallëzimi kundër imamit, tërhiqet Ministria Kodheli në gjykatë. Hetimi, prokuroria kthen në Ministrinë e Brendshme, kallëzimin kundër Burgajt dhe Kuliçajt. Vendimi, komisioni vetëm, bashk dekriminalizimi dhe vendimet e kushtetuesës, në faqen 3. Arkiva dhe histori, 1911, New York Times, Janica, 22 vjeçaria, një zhandark e malësisë shqiptare. 10 prej tradhtarve më famkëqinj të historisë. Me këtë shkrim kemi përmbyllur edhe së leduari titujt kryesor të Gazetës Standard, e radhës sigurisht do tjetë një tjetër e përditshme për të fokusuar së bashku e për të leduar titujt kryesor të saj, që pa dyshim për cjelin pjesërisht edhe zhvillimet e orve të fundit, fokusohemi të Gazeta Shqiptare, kufit me Greqin, Cipras, vitë kushe Tiranës. Kryeministri i ri gabuam me paktin detar i mbështetëm në NATO. Kryetari i Syrizës flet për marrëdhënie dypalëshe, duhet ta kishim miratuar në parlament. Ata e quan në kushtetuese, Papandreou si mik i Ramës ta kishte penguar. Llogaritja e kontributit shoqëror dhe shëndetësor, rriten sigurimet, të vetë punësuarit do të paguajnë 770 lekë në muaj më shumë. Shohim më tej për mbytjet, protest në Kukës, duam dëmë shpërblim. Turizmi shkon te Kahmetaj, Gjermeni është vendimi Ramës. Karta e re e shëndetit si zëvendësohet libreza aktuale. Kreu i Venecias, dekriminalizimi për kuvendin e ardhshëm. 27 vjeçaria në Korçë, mjekët ma vdiqën burrin me zorë. Violinisti Shkëlzen Doli i koncertit të Vjenës vjen në Tiranë. Pronarët në Korçë, lista emrore që nga vitin 93, problemet me dokumentet. Nga Kiço Blushi do të lexoni mbi fuqia dhe mbi ngopja e propagandës. Nga mentor Kikia vjen shkrimi në titullin kush do të i qeverisë shqiptarët pas 21 qershorit. Këto ishin edhe titujt kryesor të Gazetës Shqiptare, për lexuesin e saj, fokusohemi pa humbur kohë me të tjerë tituj, e radhës do tjetë e përditshmja Telegraf, shohim kryetitullin e saj, drejtorët e shkollave me diploma dhe dëftesa false.
Shpartalohet arsimi publik, drejtor gjimnazësh dhe shkollash profesionale nën hetim. Loja e rektoratit politeknik, implikimi noterve dhe biznesi i ri i krediteve për arsimin nëndjeqar, ja faksimilet që tregojnë se si u falsifikuan notat nga miku i familjes së ministrit. Zbulohet një tjetër laborator droge i penduar i drejtësisë italiane, tregon bazën e ret hashashit në Novosel. Policia e shtetit vihet në djeni pak para fillimit të operacionit i cili synon të lërë në hije Xhibrakën. Opinionet dhe komentet e ditës, Europa e tërë bie ose ngrihet me Ukrainën nga Frank Shkreli. Korrupsioni nuk luftohet me konferenca nga Jakub Gjoqa, agronomi që u bë aviator nga Niazi Nelaj. Motej do të lexoni, shëndetësia Beqaj, urgjenca mjekësore mungon në 107 komuna, ndërsa 80% e ambienteve janë kthyer në dhoma dëzhurni, ku flen mjekët, barnat që mungojnë dhe ballafaqimi me ligjin. Rëfen Xhevit Ormëni, jasi më helmua në Suez, kundishja njën Tirana. Porti, flota detare dhe qeveria në shërbim të mafiozve. Sqaron Fadil Kepi, kushtet për pensionin e plot të reduktuar dhe familjar, si pas ligjit të ri, për fitimet e mësuesve, mjekve, shoferve, nënave me shumë fëmijë dhe të burgosurve, në faqen 10 dhe 11. Motej do të lexoni, kultura në rrezik, bashkia e Korçës nxjerr në shitje 3 ton libra qindra vjeçar të bibliotekës Thimi Mitko. Flet Luciano Boçi, ligji i ri arsimit të lartë vendos diktatin e politikës, agjencia e kreditimit dhe spekulimet e Ministrisë së Arsimit dhe Sportit. Në faqen 4. Tronditet Bulqiza, shembet Galeria e Minerës, plagoset rënd 47 vjeçari, shteti hesht për mungesën e kushteve teknike, detajet i gjeni në faqen 3. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Telegraf, e radhës sigurisht do tjetë një titër e përditshme, do t'jemi me titujt kryesor të gazetës Tema, e cila sot hapet me kryetitullin Zbardhet pasuria e Ermal Hoxhës. Aksioner në 3 restorante, 13 milion dollar vlera e qarkulluar, në faqen 10 dhe 11. Me këtë kryetitull hapet e përditshmja Tema në këtë ditë të sotme. Mëtej do të lexoni, Syriza, premtimet 11.5 miliard euro, në Arka ka vetëm 4, në faqen 13. Antena brenda familjes, Kunati dëshifron intervistën e superdhëndrit. Shëbëar usi në garë për armatimin bërthamor në faqen 14. Editorial nga Merobaze, Aleksi Yn në faqen 8. Nga Ben Blushi, vjen shkrimi Çake Albin. Nga Sadri Ramabaja do të lexoni Ben Blushi dhe sindromi i përalltarve në politikë. Luft padish mazhorans bashki në faqen 4 dhe 5. Hervin Çuli replikon me Berishën, Sali i ku koha kur Liria bënte organikën e teatrit kombëtar. Erion Braçe, durimi po soset, Berisha po na vret dhe me gojë në faqen 7. Këto ishin titujt kryesor të përditshmes Tema, e radhës do t'jetë një tjetër gazetë, sigurisht do t'jemi me të tjerë tituj, do të jemi me titujt kryesor pikërisht të përditshmes tjetër që do t'jetë e do t'vije radhës, ku ne do të fokusohemi për të lexuar titujt kryesor të saj, pasi kemi përfunduar me gazetën Tema, jemi me gazetën Shqip. Skema e re e pensioneve, formula dhe kategoritë e kontribuesve. Vendimi i qeverisë detyron të vetë punësuarit të paguajnë kontribute për familjarët, si llogaritet pagesa. Reklamat, Ministria e Mbrojtjes tërheq akuzën ndaj Arben Imamit, kërkesa gjykatës për të mos rihapur hetimet. Nuk janë mjekët e paaft problemi shëndetësisë nga Mustafa Nano.
Edi Rama nga Alexis Tsipras tek Matteo Renzi nga Ylli Polovina. Kosovë lëkundet karrigja e serbit Jablanovic. Kërkesa e Partisë Demokratike për veto bllokon Komisionin e Reformës në Drejtësi. Shumica shtyn vendimin, kreu i Venecias, konsensus s'do të thot unanimitet. Coptohet në gjykat dosja e skandalit në Bankën e Shqipërisë, me detajeve në faqen 7, djemët e detit së shpejti këngë për Gentin. Syriza përsërit premtimin për emigrantët. Dyshimet nipi i diktatorit me restorante në Gjermani. Ilir Hysena i pranon akuzën nuk tregon asgjë për shokët. Ismail Kadare, fama që u projektua nga çorapet e bukura të Stërgjyshit në faqen 21. Shohim shkrimet ndryshe, majoneza, 7 përdorime që nuk u a kishte marrë mendja. Pirateria, Norvegjia gjeni Laçin për të mbrojtur muzikën. Pre histori zbulohet një tatuazh i ri tek njeriu i Borës në faqen 19. Kemi përfunduar së lexuari edhe titujt kryesor të gazetës Shqip për të fokusuar tek e përditshmja politike e gazeta Integrimi, shohim fillimisht kur e titullin e saj, takim me shoqëritë bujqësore. Ministri Panariti do të mbështesim fuqimisht bashkimin e fermerve, maksimalizohen rendimentet dhe përfitimi, ulet kostoja, rritet konkurueshmëria në faqen 3. Intervista deputetja e LSI-s Silva Caka, aksioni i grave deputete kundërdhunës në familje do masa konkrete dhe emergjente. Analiza vjetore e Autoritetit Rrugor Shqiptar për 2014-ën, Haxhinasto, standardet dhe mirëmbajtja e rrugëve, monitorim rigoroz në vazhdimsi. Nacho Bukikio, Komisioni i Venecias, konsulencë ligjore në procesin e reformimit të drejtësisë në Shqipëri. Ministri i Drejtësisë priti në takim presidentin e Komisionit Venecias. Bukikio, bashkëpunimi politik dhe gjithëpërfshirja janë faktorët kyç në suksesin e reformës në drejtësi. Ambasadori i SBA-ve takim me ministrin e Energjetikës Donald Lugas sjell si tap e vendos Shqipërinë në një pozicion kyç, ju garantojmë mbështetje. Ministri i Zhvillimit Ekonomik Ahmetaj për raportin e Instat, paketa fason po jep çdo ditë efektet e saj, eksportet rritje prej 165 milion dollarësh në faqen 11. Koment Greqia një thirrje mes agonisë drejtuar Europës nga New York Times. Shohim më tej mësime të gabuara nga Parisi, shkëputur nga Deutsche Welle. Dimri i Ukrainës që ka shuar revolucionin nga Atlantik në faqen 6. Ishin këto titujt kryesor të përditshmes politike e gazetës Integrimi, e radhës do të jetë sigurisht një tjetër gazetë, do të lexojmë së bashku të tjerë tituj, kemi ende kohë dhe fokusim për titujt kryesor të gazetave, do të jemi me gazetën Mapo të radhës, shohim fillimisht kryetitullin e saj. Kompromisi Rama Meta, Bejko drejt zgjedhje si guvernator. Shumica zhblokon shqyrtimin e dekretit presidentit për guvernatorin. Të premten se ancë dëgjimore me Gent Seikon, por tashmë jo si kandidat për antar të këshillin mbikëqyrës, por si guvernator. Deklaratat e kryetarit kuvendit që këthyen qëndrimet kundër të socialistve për të emëruarin e Nishanit. Njohja e Metës me Seikon gjatë viteve të universitetit dhe lobimi tek Rama. Në faqen 3. Zgjedhjet 137 bashkit dhe komunat që po blokojnë procesin. Në Brendësi do të gjeni pas restoranteve në Gjermani, s'është nipi e verit, por i bigut furtar nga kruja. Shohim më tej, kokaina, ekspertët shqiptar në Greqi për gjetjen e Carlosit. Afatet dhe udhëzimi dhoma amerikane kundër qeverisë për ligjin e ri të TVSH-s në faqen 7. Paga minimale, vendimi, ndryshojnë kontributet për sigurimet shoqërore dhe shëndetësore. Çmimi i naftës, amendimet e Partisë Demokratike, qeveria t'i pranoj ose do të përballet me protesta. Lëvizja e ardhshme e car Putinit. Një tjetër shkrim nga Thomas Friedman, shkëputur nga The New York Times.
vjen me detaje sigurisht në faqet e brendshme të gazetës MAPO. Ne kemi përfunduar së leduari edhe titujt kryesor të kësaj të përditshme për të fokusuar më një herë pa humbur kohë tek titujt kryesor të përditshmes politike gazetës së Rilindja Demokratike. Ermal Hoxha, aksioner në tre kompani, qarkulloi 14 milion dollar bizneset e kartelit në Gjermani dhe në Norvegji. Kështu hapet e përditshmja politike gazeta Rilindja Demokratike, Shoj Mëtej, Korrupsioni, Rama Beqa, dëbojnë kontraktorin e Pentagonit. Mëtej do të lexoni Ahmeta emron shoferin në zyrën e pronave, ndalohen inspektorët e bashkisë që slejojnë ndërtime pa leje, shpirti i protestës nuk thyhet me gjobat e frikacakut Rama. Mediat në Hollandë, deputet vrasës në parlamentin e Shqipërisë. Komisioni i Venecias merr kërcënimet ndaj gjyqtarëve. Qeveria çon drejt falimentit bashkinë e Leskovikut. Skandali, Rama përgatit lirimin nga burgimi i përjetshëm të Gjuvanit. Amendamentet ulje taksash për naftën dhe energjinë në faqen 2. Këto ishin titujt kryesor të përditshmes politike gazetës Rilindja Demokratike. Ndalemi për të parë të tjerë tituj, do të jemi me të radhës Tirana Observer. Pensionet, qeveria ndryshon normën e kontributit mujor, zbardhen procedurat dhe masat e reja për pagesat e sigurimeve sipas kategorive. Shoj Mëtej, Ermal Hoxha, aksioner në tre restorante, 13 milion dollar vlera e qarkulluar. Ilir Hyseni pranon akuzat e prokurorisë, mohon njohjen e të arrestuarve të tjerë. Policia shqiptare zbërkon në Greqi për Carlosin e kokainës. Opinionet e ditës, ikonat e Kostandin Shpatarakut në Lushnje nga Niko Ferro, në faqen 12. Opinioni i radhës, rrokullisje të qeverive, legjislacioneve dhe pyjeve nga Selman Meziu. Sistemi parashkollor, themeli arsimit ton kombëtar nga Fran Gjoka. Do t'jetë falas, hiqen nga përdorimi librezat shëndetësore, zëvëndsohen me karta elektronika. Konsensusi, dekriminalizimi, Partia Demokratike do të kryesoj komisionin parlamentar. Shoj Mëtej, qeveria e re, Syriza në mbështetje të emigrantëve në shtetësi për të lindurit në Greqi. Bujësia panariti pro-kooperativave bujësore, fermerët kundër. Sigurimet shoqërore, kush nuk paguan kontribute, do të spionohet nga bankat. Speciale, 10 fakte shokuese shkencore mbi ëndrat. A ka ekzistuar e vërteta mbi legjendën e famshme të mbretit Artur? Dosier hebrejt nga Vlora dhe misia që lindi 600 vjetë më parë. Shëndet, kafshët shtëpijake dhe alergjit që vinë prej tyre. Këto ishin titujt kryesor të Tirana Observer për këtë ditë ejnte, kemi përfunduar me të për të fokusuar me njëherë pa umbur kohë me të tjera të përditshme, këtë radhë do të jemi në hapësirën sportive në fakt, me zhvillimet që vijnë nga bota e sportit, duke lexuar titujt kryesor të gazetave të përditshme sportive. Jemi me gazetën Gol, firmosi për dy klubet, çështje disiplinore ndaj Trit Berishës. Çështja u hap me kërkesë të Kievos, që pretendojnë se portieri kishte firmosur më parë një kontratë me klubin Veronez. Mëtej do të lexoni. Apeli Godet Skënderbeun, Olavinka pezullohet 4 muaj. Akuzat, Kuksi padit këshiltarin Erogen Vason, faqen 2, skandali i trukimit, flamurtari Teuta, bënjehon dhe në mediat ndërkomtare, në faqen 2 sërish. Portieri i Kuksit, Halilaj, kujdes Elbasanin, nuk ka mëndeshje të lehta. Gentian Muça, Tirana e qet, titulli jo i pamundur. Me sfushori bardhe blu, flet gjithashtu edhe për çështjen e trukimeve në faqen 2. Këto ishin titujt kryesor të përditshme sportive e gazetës Gol, e radhës do tjetë sigurisht një tjetër e përditshme sportive, do t'jemi me titujt kryesor të Express Sport, plas lufta për Peterin.
Pronësia e Afrikanit rikthen konfliktin me Skënderbeut, Kuksit, por edhe Bylisit. Komisioni i Apelit pranon ankimimin e Kuksit dhe pezullon për 4 muaj sulmuesin. Kuksi po prish garën do të rishikoj pozicionin tim. Shpërthen Takaj pas vendimit të apelit për të dënuar Peterin, presidenti Skënderbeut shfryn ndaj të gjithve dhe mendon për tërheqjen nga posti. Shohim Mëtej, Tirana, Gentian Muça, injoron Kuksin, rivali ynë është Skënderbeu. Partizani ja çhumbën të kusht, Sernas buj në Skoci. Vllaznia Kuqeblut përforcohen me mbrojtësin Bashiç. Liga Ballkanike, Vllaznia e mbyll me humbje, ko me Kosovë. Sadiku refuzon Suedin për Shqipërinë, por Iati e mohon. Kupa e mbretit, Katalanasit në gjysmë finale, Super Barça në Madrid, Atletico humbet Toruan. Kupa e Italis, mjafton Morata, Juventus i kalon Parma në fund. Milan, akord total me Ronën, Galiani bin Destron. Spanjë, dy javë pezullim për Ronaldon, do të kthehet për derbin. Angli, Chelsea i sagatuar kundër City, Costa rezikon trendeshje. Këshillat e Sajmir Haxhiut edhe Federata Shqiptare e Futbollit të bëjë si prokuroria. Bedi Buval, bomberi francez, vihet në urdhrat e Ramelës. 28-vjeçari me një të kaluar tek Boltoni vjen vlorë nga Otlanhens. Çështja e Kjevos ngrihet pa ditë sportive për Etrit Berishën. Do dalë përpara prokurorisë, rrezikon përjashtim ose gjob. Portieri akuzohet për firma në dy kontrata të ndryshme me Veronezët dhe me Lazio në faqen 10. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Express Sport për këtë ditë të sotme. Radhës do të jetë një tjetër e përditshme sportive, pikërisht Sport Plus. Ola Inka pezullohet 4 muaj. Komisioni Apelit ka marrë masë ndëshkimore ndaj sulmuesit të Skënderbeut. Detajet e këtij shkrimi i gjeni në faqen 23. Takaj Kuksi po luan pisët. Gjici nigeriani tani në FIFA. Për plasja, Kuksi pa ditë zyrtarisht e Rogen Vason. Shkodrani reagon, kanë hy si 7 tek 13. Harohet Laçi, tifozët e kush duan sulmues. Dhuna Kamza Kastrioti ndërpritet. Berisha fajtor nis çështja disiplinore. Opinion nga Xhevdet Zekaj nën titullin Futbolli po digjet, Federata Shqiptare e Futbollit krihet. Lajme nga bota, Jose Mourinho gjobitet me 35.000 euro nga Federata. Kupa Morata kualifikon Juventusin në Tardini. Milan vjen dita vendimtare për Matija Destron. Neymar show në Madrid çon Barcelonën në gjysmë finale. Luis Figo kërkon çelësat e FIFA-s, rivali i Blatterit për presidencën. Rrëfehet Aulant Xhaka nga idhujt tek preferencat. Këto ishin edhe titujt kryesor të përditshmes Sport Plus, të nderuar shikues, ne këtu kemi përfunduar jo vetëm me titujt kryesor nga bota e sportit në përmjet përdiqmeve sportive, por njëherësh me shtypin e ditës në tërsin e ti në gjithë këto minuta në dispozicion. Pas shtypit e ditës, shkojmë për pak hapsirë publicitare, rikthehemi në studio me të tjera zhvillime. Jemi sërish së bashku në studio, këtë radhë zhvendosemi në një tjetër hapësirë të rëndësishme, do të jemi me lajmet kryesore 24 orëve të fundit për gjithë ju që i keni humbur. Çënulluan siguroi dokumentacione ekskluzive që hedhin dyshime të forta se Ermal Hoxha, nipi i ish diktatorit i arrestuar për bashkëpunim me rrjetin e prodhuesve të kokainës, është regjistruar si pronar i 3 restoranteve në Gjermani dhe në Norvegji, ku në njërin prej bizneseve, gjiroja vjetore llogaritet në 13 milion dolar. Ndjekim investigimin. Channel One zbulon se Ermal Hoxha, nipi ish diktatorit, i arrestuar për dosjen e laboratorit të kokainës, rezulton të jetë aksioner në 3 biznese, dy prej të cilave me selinë në një shtetë të Gjermanisë dhe kompania e tretë në Norvegji. Referuar dokumentacioneve të siguruara nga kompania ndërkombëtare Orbis, Ermal Hoxha është regjistruar si bashkë aksioner në restorantin Pizza Paradise në një shtetë të Gjermanisë, ku gjiroja vjetore rezulton të jetë 13 milion dolar. Kompania është themeluar në vitin 2012 me bashkë aksionere Malhoxhën, si dhe Vojsa Vatakën,
Situacioni financiar i referohet veprimeve bankare të fundjetorit 2014, pak dit nga operacioni policor për arrestimin e rjetit të prodhimit të kokainës, e njohur si dosja Xhibraka. Ndërkohë po në këtë qytet, Hoxha ka një tjetër restorant me emrin Xhur Brook Betrips. Restoranti është hapur në vitin 2008 dhe bashkëaksioner ka Matias Glejt. Por në dokumentacionin e siguruar nga kompania Orbis, Channel One zbuloi se Ermal Hoxha ka bler 100% të aksioneve në janar të vitit 2014. Në këtë restorant gjiroja vjetore është 1 milion dollar. Twins Restaurant ose restoranti Binjak është biznesi i tretë me pronar Ermal Hoxhën, me rezidencë në Mos të Norvegjisë. Restoranti është hapur në vitin 2013. Në dokumentet e siguruara nga Channel One, në restorantin punojnë si të regjistruar vetëm 2 punonjës. Për kryetarin e Komisionit të Venecias, Gjani Bukikjo, konsensusi mes forcave politike nuk do thot unanimitet. Duke shprehur bindjen se nuk ka kohë për të humbur, Bukikjo deklaroi se ndryshimet në ligjin për dekriminalizimin e kuvendit mund të zbatohen vetëm në legislaturën e ardhshme. Kryetari i Komisionit të Venecias, Gjani Bukikjo, ka kujtuar palëve politike në vend se konsensus nuk do thot unanimitet në vendimarrje, por gjetje një zgjidhje në të mirë të interesave të vendit. Në përfundim të vizitës së tij në Tiranë, ku është takuar me përfaqësues të mazhurancës, opozitës si dhe ekspert të fushës për reformën në sistemin e drejtësisë, Bukikjo ka theksuar angazhimin e komisionit për realizimin e kësaj reforme. Cependant, il faut bien préciser. Konsensusi më i gjerë i mundshëm nuk do thot unanimitet. Kur ka unanimitet në politikë, nuk arrihet kur rezultat. Në qoftë se janë bërë zgjedhje demokratike, gjithnjë e përsinë ka shumica. Por demokraci do thotë të respektohet edhe pakica e veçanërisht opozita. Ne jemi siguruar që palët e ndryshme politike të bie në ujdi për më të mirë në vendit. Duke shprehur bindjen se nuk ka kohë për të humbur, Bukikjo deklaroi se ndryshimet në ligjin për dekriminalizimin e kuvendit mund të zbatohen vetëm në legjislaturën e ardhshme. La réforme du système judiciaire est extrêmement important et nécessaire. Reforma në sistemin gjyqësor është me një rëndësi të domosdoshme për të mundësuar zhvillimin shoqëror e demokratik të vendit, por dhe integrimin e vendit në BE. Komisioni i Venecias do të ndihmojë vendin tuaj për të kapërcyer këtë situatë konfliktuale dhe për të zgjidhur këto problem. Dekriminalizimi i kuvendit është një ndër kushtet e vendosura nga opozita për rikthimin e normalitetit mes mazhurancës dhe opozitës në sallën e parlamentit. Një nga 5 të pandehurit e vjedhjes së Bankës së Shqipërisë, Petrit Ramohitaj, ka pranuar fajin dhe ka kërkuar gjykim të shkurtuar. Gjykata e Tiranës pritet të hedhë në short për të përcaktuar gjyqtarin e radhës për 4 të akuzuarit e tjerë, mes të cilëve është edhe krye kontrollorja Elivar Golemi. Një nga 5 të pandehurit dhe njëkohësisht i shpunojnë si i thesarit të shtetit për skandalin e vjedhjes së 713 milion lekëve në Bankën e Shqipërisë, Petrit Ramohitaj ka pranuar fajësim për shkeljen në detyrë. Në këto kusht ai ka kërkuar nga kryesuesi i trupës gjykuese Petrit Çomo gjykim të shkurtuar dhe ndarje të gjykimit nga pjesa tjetër e të pandehurve. Petrit Ramohitaj ka mbajtur detyrën e përgjegjësit të Arkës për veprim në departamentin e emetimit të parave. Mbi të qëndron akuza e shpërdorimit të detyrës. Në këto kushte, Gjykata e Tiranës pritet që këtë javë të ecë sërish në short për të përcaktuar trupën e gjyqtarëve që do shqyrtojnë dosjen e 4 të pandehurve të tjerë të Bankës së Shqipërisë. Trupa e re do të marrë në shqyrtim procesin për ish inspektorin e Bankës së Shqipërisë Elivar Golemi dhe për 3 punonjësit e tjerë të thesarit Emiliano Lamçe, Medi Molla dhe Ilir Dedja. Edhe mbi këta punonjës qëndron akuza e shpërdorimit të detyrës. Ndërkohë hetimet për vjedhje në Bankën e Shqipërisë vijojnë nga Prokuroria e Tiranës, ndërsa nuk dihet ende fati 7.13 miliard lekëve të vjedhura në institucionin më të lartë financiar të vendit, atë në Bankën e Shqipërisë. Raporti Freedom House për vitin 2015 ka vlerësuar se Shqipëria nuk ka bërë progres në liri, ndërkohë Kosova për herë të parë është përfshirë në vendet me demokraci elektorale. Shqipëria nuk ka shënuar progres gjatë të viti për lirin. Raporti Freedom House për vitin 2015 ka vlerësuar se si Shqipëria dhe Kosova vazhduan të përfshihen në kategorinë e vendeve pjesërisht të lira, ndërkohë që përgjithsisht vendet janë vlerësuar më pak të lira se një vit më parë. Shqipëria ka marrë 3 pikë për gjendjen e lirisë në përgjithësi në një shkallë vlerësimi nga 1 deri në 7. Shkalla 1 përfaqëson vendin me lirinë më të madhe dhe 7
vendi me lirin me të ullët. Raportin nënvizon se qeveria e kryeministrit Edi Rama siguroi në vitin 2014 statusin e vendit kandidat pas tre shtyrjeve të mëparshme dhe shvlerësuar për masat ndaj krimit organizuar, ligjit të ri për lirinë e informacionit dhe ligjit për proceset e konsultimit për hartimin e legjislacionit dhe strategjive të rëndësishme për politikat. Sipas raportit, vendi vazhdoi të vuante pasojat e mosmarrveshjeve politike, përfshir bojkotimin e parlamentit nga opozita, mosndëshkimin e zyrtarëve dhe ish-zyrtarëve të lartë akuzuar për korrupsion dhe një trashëgimi emërimesh politike në postet e gjyqtarëve, ndërkohë që Kosova konsiderohet si një nga vendet me përparimin më të madh për zhvillimet e vitit kaluar. Për herë të parë, ajo është në mes vendeve të konsideruara demokraci elektorale, fal dhe vlerësimeve për procesin zgjedhor dhe të drejtave politike. Mirë, do të ndryshojmë krejtësisht tematikën. Pasarelat në Paris kanë bashkuar yjet e Hollywoodit për pranverë verë 2015. Në të kanë performuar edhe shtëpit më të mëdha të modës në botë. Parisi, bota e modës në sy në kryqendrën franceze, me një pushtim të parezistueshëm me koleksionet e veshjeve pranverë verë 2015. Gjatë sfilatës së Chanel, të krijohet ideja një kopshti pranveror, nga lulet egzotike në skenë, por dhe nga krijimet e tij. Because you know I'm all about that bass, no trouble. Organizatorët e Armani Pride zgjodhën Palais de Tokyo në Paris për të paraqitur koleksionin Haute Couture të pranverëve 2015. Yeah, it's pretty clear. I ain't no size 2, but I can shake it like I'm supposed to do. Armani zgjodhi veshje klasike të ndërtuara me qendisje apo dhe kristale Swarovski. In all the right places I see the magazine. Put my hands up, my hands up, my hands up. I stand up with my hands up. Then I put up my hands up. I put up my hands up. Alexander Vautier një emër i ri në modë, por që të hoqët dhe mundin e dhe gjithve, ma di u gjithsua si stilisti që solli dramën për mes krimeve të ti, kom dizodorante e zeza. Mirë të nderuar shikues, përfundon këtu edhe bloku i zhvillimeve kryesore të 24 orëve të fundit. Për momentin, për pak minuta, ju do të jeni në shoqërinë e rubrikës së përditshme në Info Morning Kalendari Historik për të rikujtuar edhe njëherë së bashku disa prej ngjarjeve kryesore që kanë ndodhur si sot shumë vite apo disa vite më parë në vende të ndryshme të botës. Sigurisht, për pak minuta në orën 8:00, si çdo ditë tjetër, fillon një tjetër transmetim drejt për drejt në ekranin e Channel One me kolegun Klevis One Morning, dhe mos e humbisni vetëm pas pak. Bashkë do të ndahemi këtu me urimin e përditshëm, një ditë mbarë të gjithëve. Në 30 qershor të vitit 1994, dy persona u gjetën të vdekur në Los Angeles së Kalifornisë, në ato që u bë një prej rasteve të vrasjeve më kontradiktore të kohës sonë. Viktimat ishin Nicole Brown Simpson dhe Ron Goldman, një njohur i saj. Dyshimet ranë mbi ish-bashortin e zonjës Simpson, O.J. Simpson, ish ylli i futbollit amerikan, komentator i njohur sportiv dhe nga ndonjëherë aktor, me një histori xhelozie e abuzimesh ndaj bashortes së tij Nicole. O.J. Simpson u gjykua në akuzat për vrasje në vitet 1995. Për arsye se Simpson ishte zezak dhe viktima të bardha, pati pretendime se ndaj të pandehurit ishin ngritur akuza false dhe ai ishte viktimë racizmit në departamentin e policisë në Los Angeles. Disa thonin se prokurorët dhe hetuesit kishin bërë një punë të dobët në mbledhjen e provave kundër Simpsonit. Nga ana tjetër, kishte disa njerëz që mendonin se Simpson dhe avokatët e tij po përfitonin nga fama e tij dhe luajtën kartën e racës, duke përpjekur të fitonin simpatinë e afroamerikanëve në juri dhe jashtë saj.
Në tetor të vitit 1995, juria e shpalli të pafajshëm O.J. Simpson dhe ju lirua, por kjo çështje nuk përfundoi me kaq. Në vitin 1977, me anë të një akt padije civile të ngritur nga familjet e viktimave, Simpson u gjet përgjegjës për vrasjen e ish-bashkëshortit të tij Nicole dhe të njohurit të saj Ron Goldman. Simpsonit ju dha urdhër t'i paguante familjeve 33 milion dollar. Vendimi i juristë në padinë civile të familjeve të viktimave, me sa duket konfirmoi opinionin e publikut të gjerë, se O.J. Simpson ishte në fakt vrasësi i Nicole Brown Simpson dhe Ron Goldman. Paris, 13 qëshor, vitin 1920, para hotelit kontinental në rrugën Castellone, një djelosh nëzje revolverin që mbatën në nxaket dhe me dy të shtëna, rezon për toka aty që ndodhe për balti. Orvatët të qëlloj për sëri, por revolveri nuk i shkrep. Hatere flaka të mbi viktimin e qëndron palevizur pran ti. Kalimtarët mbetën të lahtarisur, duku për pjekur t'jam bathin atë fshien pas kolonave të hyrjes së hotelit. Por disa syresh kushon djeloshen të vetë qarmatosur, isurin dhe e qëllojnë si të munden duke bërtitur. Kriminel. Vrasës. Nuk jam kriminal, shpjegon djaloshi. Jam student shqiptar. E vrava atë sepse lexova në ballen e tij mizorit që ai ka kryer në Shqipëri. Vrasësi ishte Avni Rustemi, kurse i vrari Esat Pasha Toptani. Esat Pasha ndodhej prej 2 vjetësh në Paris. Vërtet i mbrojtur nga qeveria franceze, por në dukje pa rrezik shmërinë ai vendit ton, që tashmë kishte një qeveri të vetën të dal nga Kongresi i Lushnjës. Por ende njihet rreziku i ricoptimit të Shqipërisë. Dhe ky rrezik vinte jo vetëm nga konferenca e paqes që po mbahej prej 2 vjetësh në Versailles, por për fat të keq edhe nga delegacione të tilla si delegacioni i qeverisë së Durrësit, madje edhe i princit të mirëditës që pretendonin se përfaqësonin Shqipërinë. Anton Çehov lindi më 29 janar të vitit 1860. Ai konsiderohet jo vetëm si dramaturgu më i madh i shekullit të 19 dhe fillimi i shekullit të 20, por edhe si shkrimtari më i suksesshëm i tregimeve të shkurtra. Autori gjenial, vëzhguesi i skrupuloz, mendjehapuri dhe komunikuesi i madh. Që nga koha e vdekjes së Çehovit, reputacioni i tij ka kaluar nëpër faza të ndryshme. Fillimisht ai është konsideruar si një tregtar i mërzitshëm. Dramat dhe pjesët teatrale të të cilit kanë një fund të paralajmëruar. Nga të tjerët ai është konsideruar si shkrimtari komedive. Më 29 janar të vitit 1945, gazeta e New Yorkut Evening Mirror botoi një poezi me titullin Corby, duke ekspozuar për herë të parë autorin Edgar Allan Poe në mënyrë të suksesshme para një audiencë të gjerë. Corby në poezi përfaqëson shpirtin e poezë dhe me anë të tij, poeti shpreh fatkeqësinë e pashmangshme që parandjente për veten e tij. Corby duke se vënë në lojë dhëmbjen e autorit Poe për shkak të sëmundjes që më në fund shkaktoi vdekjen e gruas së tij. Poeti pyet pse, ndërsa Corby përgjigjet me tallje kurr më. Corby u botua më 29 janar 1845. Asnjë poemë e shkruar më parë nuk kishte njohur sukses të tillë. As më vonë kjo nuk ndodhi. Mendimi kritik i kohës sonë është se refreni Nevermore i poemës Corby nuk duhet përkthyer. Tashmë, kjo fjalë është universale dhe përkthimi i saj e tjetërson poemën. Nuk lejon përsëritjen e vazhdueshme të rockes Or, që është baza e muzikalitetit të saj. Poema Corby i dha atij kurorën e mbretit të poezisë amerikane.